Rikthehemi në studio në këtë pjesë të fundit, fokusin e kemi tek politika. Dhe ne kemi kënaqësinë të kemi në lidhje Skype zotin Aleksandër Biberaj, antar i Kryesisë Partisë Demokratike. Zoti Biberaj, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes. Faleminderit që u bashkuat virtualisht në emisionin tonë. Herën tjetër shpresoj të kemi në studio. Zoti Biberaj, tashmë ka nisur prezantimi i programit të Partisë Demokratike. Dje është prezantuar programi i turizmit, cilin ne diskutuam më parë në këtë tryezë. Por kryesore natyrisht mbetet ekonomia, sepse është ajo gjë që i prek gjithë shqiptarët, programi i parë i prezantuar. Cila është pika që do të veçoni që është kyçe dhe thelbësore që do ndihmoj Partinë Demokratike të vijë në pushtet në 25 prill? Natyrisht që zoti Basha bashkë me drejtues të Partisë Demokratike, me ekspertë të fushës, çdo ditë po lançojnë programin elektoral. Dhe ashtu siç e thatë edhe ju, ekonomia mbetet kryefjala e programit, sepse problemet ekonomike në Shqipëri janë probleme shumë të mpreta. Kemi një varfëri ekstreme, kemi një skramje, paga dhe pensionet nuk kanë rritur prej vitesh, ka deformime në tregje, sepse tregjet kanë marrë karakter monopol, oligopol, të gjithë paratë e buxhetit të shtetit po shkojnë për PPP, të cilat nuk kanë rentabilitet ekonomik. Borxhi publik dhe deficiti buxhetor kanë arritur shifra kozmike dhe për pasojë e këtyre elementeve, por edhe shumë elementeve tjerë, shqiptarët po braktisin Shqipërinë. Pra kemi shpopullimin e vendit, fenomen tepër negativ. Kështu që në qendër të programit të Partisë Demokratike dhe të aleatëve tonë do të jetë ekonomia, rigjallimi ekonomik, nxitja dhe stimulimi i prodhimit vendas, është element shumë i rëndësishëm, sepse po shikojmë bizneset e vogla dhe të mesme vujnë jashtëzakonisht shumë. Natyrisht negativisht ka ndikuar edhe situata e tërmetit dhe sidomos situata e pandemisë, keq menaxhimi i saj nga qeveria, por fatkeqësisht mungojnë politikat nxitëse për prodhimin vendas. Sistemi i tatim taksave, pra politikat fiskale do të kenë një riformatim dhe do të kalohet nga taksa progresive, që sot secili prej nesh tatohet 23%, do kalohet në 9%. Natyrisht një sfidë shumë e madhe do të jetë çështja e investimeve të huaja direkte, të cilat sot në Shqipëri fatkeqësisht janë zero. Dje kemi pasur një prononcim edhe të ambasadorit gjerman dhe shpeshherë qeveritë harrojnë investimet e Gjermanisë, janë mbi 1 miliard euro. Dhe realisht investimet gjermane, unë kam pasur mundësi t'i ndjek që nga fillimi i viteve 90, janë investime korrekte, janë investime që ata i menaxhojnë vetë, i kontrollojnë vetë. Por gjermanët nuk i bëjnë reklam, në sensin pozitiv, thënë investimet tyre. Kemi pas prononcime në dhomës amerikane të tregtisë, të dhomave të tjera, të dhomave të biznesit që janë në Tiranë, pra biznesi ndihet i braktisur. Dhe po të flasim për pandeminë, pastaj ndihma që është ofruar, jo vetëm qytetarëve, por edhe bizneseve, është besoj e fundit në Europë, për të mos thënë deri fundit në botën e vendet e prekura nga pandemia. Kështu që gjallërimi i ekonomisë do të jetë një element shumë i rëndësishëm, të krijohet një ambient për nxitjen e investimeve, por të krijohet një ambient barazie biznesit. Barazi biznesit kam parasysh barazin për paralit në sensin e pagesës tatimeve, taksave, do të rishikohet sistemi i akcizave doganore, pra do bëhet maksimumi i mundshëm për rigjallërimin ekonomik, e cila do të çojë në punim dhe patjetër edhe punësimi, rritja e pakat, rritja e pensioneve, çon në rritjen e mirëqenies. Kemi politika mbështetëse për ekonominë dhe që ta mbyll me ekonominë nëse nuk ka pyetje tjetër. Jo, kam një pyetje tjetër për ekonominë, se jeni më falet. Po. Jo, vazhdoni, mbyllni argumentin, patjetër. Jo, do thoja vetëm politika sociale, nëse është pyetje veçantë trajtojmë veçantë, nëse jo unë po vazhdoj, pra ne do mbështesim shtresën e mesme, sepse cila është shtresa e mesme? Ne që flasim sot jemi shtresë e mesme, se çfarë ka ndodhur në Shqipëri? Shtresa e lartë është paksuar në numër, por ka rritur volumin specifik të ardhurave. Ndërkohë që shtresa e mesme është varfëruar, pra ka rrëshqitur në shtresën e ulët, por shtresa e mesme është një mënyrë katalizatori i ekonomisë dhe rregullator i gjithë sistemit social shoqëror në vend. Kështu që nëse prishet shtresa e mesme, i bie që nuk kemi strukturë të mirëfillt shoqëror, dhe kemi probleme nga më të ndryshmet. Prandaj përpjekja jonë do të jetë për fuqizuar shtresën e mesme, për të arritur si volum, sepse rritja e shtresës mesme do bëhet duke e çuar shtresën e ulët në nivelet mesme. Pra shtresë mesme është ajo shtresë, ne dim, ka një punë, ka një makinë, ka të ardhura që mbyll muin dhe ka mundësi të bëjë edhe një fundjavë ose pushime vjetore.
sepse parate e shtresës së lartë është histori tjetër, oligarkët nuk po i futin asaj histori. Zoti Beraj, si ekspert i ekonomisë, ekonomia dhe financat janë fusha juaj. Ju përmendët heqjen taksës progresive dhe taksën e sheshtë. Ndërkohë që Mario Draghi, një figurë shumë e njohur në financat botërore, së fundmi kryeministri i Italisë, ka deklaruar që Italia do heqë taksën e sheshtë dhe do vendos taksën progresive. Italia ndërkohë ka sistem tjetër ekonomik. Italia futet të vendet e zhvilluara, vendet e industrializuara. Dhe GDP-ja e Italisë është kompozuar bazuar mbi prodhimin. Ne kemi një GDP e cila fatkeqësisht nuk bazohet në prodhimin, por bazohet në shërbimin. Edhe turizmi që është sektor shumë i rëndësishëm, 2 vitet e fundit për arsye që ne i dim, ka pasur rënje të jashtëzakonshme. Dhe nuk kemi vend prodhues, pra ne nuk eksportojmë, ne importojmë. Mario Draghi natyrisht është një emër i madh i ekonomisë europiane dhe asaj botërore. Ishte një zgjidhje e shkëlqyer për qenë kryeministër Italisë dhe unë kam bindë plot që ai do ta nxjerrë Italinë nga kriza ekonomike. Por Italia është histori tjetër. Mos harrojmë që në Itali pagat fillojnë vini me euro, kurse ne kemi përcaktuar një pagë minimale 360.000 lekë të vjetra. Kështu që Italia është një ndër 7 fuqitë botërore të planetit. Është sistem tjetër komplet. Pastaj, për te i politizimeve, sepse realisht taksat nuk duhet të kenë karakter politik, në sensin që një parti e përdor për të fituar zgjedhjet ose kur fiton zgjedhjet i aplikon sepse e ka bërë atë premtim. Shkencat ekonomike në një farë mënyre janë edhe shkenca social shoqërore, por janë shkenca eksakte. Matematika, statistika, financat, kontabiliteti, janë shifra, statistika që nuk të lënë të gabosh. Pra, në qoftë se do të bëjmë një krahasim në nivel makro, ekonomia në vitet 2005-2013 dhe ekonomia nga 2013 deri sot. Kemi diferenca si natë me ditë dhe këtë nuk e them politikisht. Këtë e them sepse kjo është e vërteta. Unë po them vetëm një rast nga bota akademike. Pra çdo profesor i nderuar që jep sot leksione, në 4 orë, 1 orë ta merr shtetin por me taksë 23%. Kjo me taksën e shesh ka qenë 10%. Po pse do ta taksosh ti shtresën e mesme në këtë nivel? Është 23%, jo garantoj, është jashtëzakonisht e lartë, është në më të larta në botë. Pa llogarit pastaj sigurimet shëndetësore, sigurimet sociale, taksën e karburanteve dhe po të bëhet një vlerësim brut në sensin që sa merr një qytetar dhe sa pagun taksa për produktet që konsumohen për shërbimet, absolutisht ka mundësi të jemi rekord botëror. Mund të jemi mbi 50% taksim. Ndërkohë që 40% e kanë vendet me të ardhura për frym jashtëzakonisht larta. Zoti Beraj, kam një pyetje shumë naive ndoshta. Partia Demokratike thotë do rrisim pagën, do kemi vetëm rritje pagash për gjithë sektorët dhe do kemi ulje taksash. Pyetja që bëjnë gjithë, që edhe unë po e sjell të tryez, që do ja bëjë gjithë përfaqësuesët e Partisë Demokratike që marrin vesh nga ekonomia. Lekët ku do gjehen në fund ditës, sepse ulin taksat, ndërkohë që rriten pagat. Ja them unë shumë thjesht. Unë kam pasur rastin në karrierën time të menaxher korporat shtetërore publike, vitet e para të demokracisë me 10.000 punojës. Dhe atë ditë që kam marrë detyrën, kompania kishte $17 milion humbje. Atë ditë që kam lënë detyrën për arsye të rotacionit të 97-s, ka qenë $20 milion fitim. Dhe ne kemi rritur gjatë asaj kohe sepse kishim liri juridike për të rritur pagat. Pse rritim të ardhurat, shtum investimet. Po cilat investime? Investimet që mund të sjellin të ardhura. Pra në qoftë se ne rritim bazën e tatim paguesve. Dhe duke rritur bazat e tatim paguesve, natyrisht luftohet informaliteti. Disiplinojmë bizneset e mëdha, nxisim dhe motivojmë bizneset e ulta, të sigurt të ardhurat në buxhetin e shtetit do të jenë jashtëzakonisht të larta. Lufta kundër korrupsionit çdo të thotë, do të thotë që paratë e buxhetit të shtetit, që sot abuzohet nga administrata publike, të mos shkojnë për hajdutët, për vjellësit, por të shkojnë për qytetarin. Dhe dëmi ekonomik i vlerësuar nga kontrolli i lartë i shtetit është disa miliard euro. Zgjidhja e investimeve të huaja, çfarë efekti ka? Ka efektin e punësimit qytetarëve shqiptar. Kompanitë do rrisin të ardhurat në buxhetin e shtetit sepse do të taksohen. Pa llogarit pastaj edhe komponentet know-how teknologjike e tjera që zhvillojnë vendin. Pra, ose mirë menaxhimi i burimeve natyrore që ne kemi të jashtëzakonshme, kemi të pafundme. Merr situatën sot të menaxhimit të rreshjeve. Linja interkoneksionit që punon me Kosovën, e cila është shtyrë
prej 10 vitësh për arsye të interesave të tregut serb, ka disa javë që nuk punon. Si ka mundësi? Në kulmin e prodhimit të energjisë, sepse ke rreshje dhe je detyruar të derdhësh nga kaskadat e liqeneve në mënyrë që të mos ketë probleme me digat, ti e konverton energji dhe shet në tregun e Kosovës minimalisht, edhe në tregun e Serbisë, në tregun rajonal. Pra janë miliona që u mbasin. Marrin vetëm rrugën e Unazës së Rek, 40 milion. Ore dish thotë 40 milion. Autostrada Tiranë-Durrës, unë atko kam qenë antar i KRSH-s, që është bërë në ato vite, ka pasi kosto $1 milion kilometri, që nuk ishte fare rrugë ekzistuese. Pra, në qoftë se mirë menaxhon të ardhurat dhe shpenzimet, lufton korrupsionin, ke mundësi të bësh të gjitha ato që janë pjesë e rëndësishme e programit Partisë Demokratike dhe ja u garantoj, dhe këtu do t'jemi, do bëjmë përsëri ballafaqime me shifra, është program komplet i realizueshëm. Televizioni ka një të mirë, zoti Biberaj, që i ruan gjërat dhe mund t'ja rikthejmë, nëse nuk mbajnë premtimet i kemi dhe ruan, kështu që kjo është e mira e televizionit, që fjalët që thuan ngelen. E mira e demokracisë kjo është, e mira e televizionit që tha që është, absolutisht jam dakord. E mira e demokracisë është që ti votohesh, nuk mbajnë premtimet, gënjen ose bashkëton qytetarët, rendin e sfidozjedhjet. Rotaciona, do shqyqy që minimalisht bëhet 1-4 vite. Kjo është pak për e sigur. Zoti Beraj, do duhet të cekë edhe një temë tjetër që nuk ka të bëjë me ekonominë, sepse bëjmë shumë ekonomi dhe natyrisht ekonomia ka fokus kryesor, por ajo që vjen deri tashmë është po afron koha e dorëzimit të listave dhe janë shtuar thirrjet e ambasadorëve të huaj për pastërtinë e listave. Ju garantoni që Partia Demokratike do ketë listra me figurat pastra? Partia Demokratike jo garantoi 0 element kriminal në lista. Dhe ka një diferencë të madhe ndërmjet Partisë Demokratike dhe sektit të rilindë, se ato nuk janë socialistët, ishin socialist nuk do ishte keq. Po të shikosh ti se çfarë kanë bërë këto 8 vite, është një program radikal i djathtës ekstreme reaksionar për çështjen e tatimeve, taksa, politikat ekonomike, pronat e tjera. Edhe programi juaj, në fakt që ndërpres, programi juaj nuk është aq i djathtë, ky ekonomiku, afron drejt qendrës e drejt majtës. Më fal, desha të them që parë, prandaj edhe bëm atë ndërpres, ndërhyrjen. Programi ynë është programi qendrës djathtë, por ka element social. Dhe natyrisht nuk e kemi futur rastisht elementin social, sepse në një vend si Shqipëria, vend i varfër, automatikisht dhe absolutisht do kesh politika sociale, sepse nëse nuk e siguron minimumin etik të gjithë qytetarëve të vendit tënd, sepse për këtë votohesh, do kesh probleme sociale, probleme që krijohen familje nga mungesa ekonomike, që nga divorci, që nga kriminaliteti, prishja familjeve etj. Pra, ne jemi forcë djathtë qendrës, por nuk e fshehim që kemi në programin tonë element social dhe ne kemi qenë të gjithë të dakordsuar. Aq më tepër që kemi edhe një komponente të së majtës në koalicionin tonë post 25 prill, që është Lista Socialiste për Integrim, që është parti e majtë. Dhe po të shikosh përgjithësi edhe politikat e djathta sot në nivel botror, por rrëshqasin në sens pozitiv dhe qendrës, sepse po kushton shumë rëndësi edhe shtresa në nevojë dhe politika sociale. Dhe po të shikojmë kapitalizmin, jo rastisht kapitalizmi më i mrekullueshëm është kapitalizmi social në vendin nordike. Ka një standard të lartë jetese, ka një mirëqenie të jashtëzakonshme. Pavarësisht nëse në Suedi sot, ose në Finland, ose në Danimarkë, ose në Norvegji, qeverisin Kristjan-Demokratët ose partitë e qendrës djathtë, partitë popullore europiane, apo social-demokratët, socialistët të gjelbrit, ekonomia ka një karakter social të jashtëzakonshëm. Po të rikthehemi te lista. Në qoftë se shikojmë listat e Partisë Demokratike, që nga zgjedhjet e para 31 marsit deri sot, unë nuk më mend kemi pasur asnjë person me precedent penal. Natyrisht, për hir të vërtetës, edhe Partia Socialiste deri në vitin 2013 nuk e ka pasur tendencë. Ka futur disa biznesmen, që kur ishte Fatoslano kryetar partie dhe kryeministër, por nuk ka pas një farë nënshtrimi, do thosha, leadershipit të së majtës nga elementet bandite ose kriminal. Pas 2013 u futën në parlament, janë një dyzinë, se po themi për një nuk e morë vesh, nuk e ditë, nuk për verifikim. Po janë një dyzinë dhe u bë ligji dekriminalizimin nga Partia Demokratike dhe opozita, natyrisht disa u penalizuan me të drejtë, pastaj ti futën zgjedhjet vendore që ishin 2019, që realisht nuk ishte asnjë lloj nevoje për të futur element tillë, sepse edhe nuk ishte garë. Pra ato ishin zgjedhje moniste, dhe ti minimalisht do pastroj listat. Dhe kam një përgjigje për prononcimin e kryeministit ndaj ambasadores amerikane. Nuk është tu problemi se çfarë thot ambasadori amerikane ose ambasadori britanik.
Ore, problemi është i yni, por nuk mundet kryeministi të thotë që nuk kemi polici dhe nuk kemi seksion torturash në parti, është e turshme. Po pse Partia Demokratike Amerikane, ose Partia Republikane, ose konservatorët britanik, ose liberalet e Tony Blairit, ose kristian-demokratët gjerman, ose social-demokratët, i bie me logjikën e Edi Rams, pas kanë polici, atë polici ka pas Adolf Hitler, pa polici sekrete, që gjurmon, po themi, antarët e partisë, ishte partia Adolf Hitler dhe grupet e SS e boni gjë tillë. Po pse pas ka vonë tortura, Partia Demokratike në Amerikë, pra ishte realisht dhe nuk e kam politik fare. Tu e kam institucional. Ishte një prononcim i turpshëm, sepse kryeministi i një vendi, kushdo që tjetë, ka të gjithë institucionet, sidomos ky i sotshmi, ka 100% pushteteve për të kontrolluar, si thonë bankierët kur t'japin kredi, edhe sa lugë e pjori ke në shtëpi, jo se çfarë ke bërti në jetën karrierën tënde. Kështu që e ka të gjithë mekanizmin, por ai fatkeqësisht është i kapur. Dhe Edi Rama gjithë jetën e vet ka pasur një afeksion ndaj horrave të lagjeve, ndaj banditëve, kriminalëve, ndaj këtyre që janë fort. Dhe ka historinë më të ndryshme të përçën si ka. Ama në moment që shkon zyrën e kryeministit do të jesh dinjitoz, sepse nuk përfaqëson më vetëm ata votuesit që kanë votuar, por përfaqëson interesin e gjithë të qytetarëve shqiptarë. Dhe në qoftë se nuk e ngjen orë zotëri të zgjedhësh 140 deputet të pastër, po atë si mund ta drejtosh, si mund ta menaxhosh vendin. Dhe për hir të së vërtetës, pavarësisht se kjo nuk është e majtër sekti i rilindjes, e majta ashtu sikur të jashta kanë intelektual, kanë potenciale, kanë profesionë universitetesh. Pra, kjo shoqëria jona me të mira dhe me mangësitë e veta, në një mënyrë ka ndaje si çdo shoqëri në gjithë botë. Gjysma pak a shumë janë të majt, gjysma pak a shumë janë djathtë. Ku kanë parasysh edhe elementet se janë të angazhuar, që është pjesa ngryja e shoqërisë. Kështu që është përgjegjësi shumë e madhe kur bën ato lista. Kështu që unë jam i bindur që zoti Basha edhe partitë aleate do të kenë lista të pastra. Zoti Bera, më kanë një pyetje të fundit që ne ja bëjmë çdo politikani në këtë studio, dhe duam vetëm një përgjigje me një fjali. Si do zgjohet Shqipëria në 26 prill? Shqipëria me 26 prill do jetë e zgjuar nga një ankth 8 vjeçar i të mërshëm, i jashtëzakonshëm, do marrë frymë lirisht. Kjo është shumë e rëndësishme. Nëse më lejon vetëm një gjë shumë të vogël. Po. Policia e shtetit është bërë tmerr i qytetarëve shqiptarë, dhe sidomos i trinjve. Më rastis gjatë ditës kur lëviz në këmbë nëpër Tiranë, shoh 5 policë, 10 policë që ka rrethuar një çun ose një gocë që s'pas ka i maskë. Diskutuam atë me zotin Hajdar Mata pak më parë, nuk rinë ndoqët. E kam seriozisht. Unë kam pas një rast më një urgjencë në spital, dhe në orën 2:30 çuni kthehet nga spitali dhe ndalojnë forcat shqiponja. Ku ishe? Po isha më se çova një tim në spital. Pra është një dhunë i terror kreti pa nevojshëm ora. Sepse Shqipëria relativisht është vend i qetë. Këtu kush i bën probleme? Të gjitha problemet i bëjnë horrat e lidhur me pushtetin. O qytetari ka jetën e vet, ka familjen e vet, ka interesin e vet. Kështu që në logjikën e pyetjes që u bët, do zgjohet vërtet e qetë dhe kemi nevojë për një qetësi. A mund ta krahasosh Lulzim Bashën si profil, si njeri, si qytetar, si familjar, me Edi Ramën? Po s'ka asodër si nata me ditën. Nuk ka për që një u garantoj. Kur Lulzim Basha nuk do të jetë modeli Edi Ramës në qeverisje? Kur do ta ketë këtë arrogancë, këtë prepotencë edhe element shumë të tjerë të sjelljes reagimit? Kryeministri do të jetë kryeqytetari i vendit orë, do të jetë shembull i model, ose mos u merr me atë punë. Zoti Bera, shumë faleminderit. Ju uroj një ditë të mbarë dhe një vijim fushate të mbarë dhe shpresoj të kemi sërish në studio, sepse besoj bisedë të kemi. Do vi në studio, kërkoj falje që se erdha sot për nuk ka problem, jo. Por jetë do vi me shumë kënaqësi. Faleminderit edhe një herë. Jeni televizion, jeni media shumë simpatike dhe një çift shumë simpatik. Ju uroj ditë të mbarë. Faleminderit. Kjo ishte 7:05 edhe për sot, Hilda. Faleminderit që ishit me ne. Mos harroni nesër përsëri në 7:05 e premte, një tjetër mëngjes me energji të reja gjithmonë pozitive. Ne do të takim sërish nesër. Deri atëherë, paçi një ditë plot diell brenda jush, se jashtë po bie shi, kështu që mos u mërzitni. Mirupafshim.